Për si them, i kisha thënë mos fol. Për arsye se nuk folim prapë. S'ta ka fol njeri, ore. Ka ardhur vetë dhe vetë me flet. Me të gjithë. Me sa po shoh. E s'të Tani me kuptuar, shumë e Lorën, me vogël. mua mbrëm, pastaj me një tjetër, me një tjetër. S'të kuptoj, shumë e vogël. Mal, siç ke pas ti nevojë që të sqarohesh me secilin për këtë muhabet, qoftë edhe me njerëz që s'kan qenë fare të përfshirë në këtë temë. Për shembull Kristi. Po kom pas nevojë, Lori, se im koni vetëm që fola. Po, dakord pra. Edhe ajo ka nevojë që t'japi një këndvështrim të vetin. Dhe unë Kush ti. Brikena? Secili më, nëse ka një mendim për të situatë, secili do ta japë. Ja, më që po shfrytëzon situatën. Po nëse ti mendon që po e shfrytëzon, e ta shfrytëzon. Ti ja mendon. Mund të edhe të largohesh, mund të edhe Jo. Unë mendoj që ajo për një qoftë edhe për një fraksion sekundi, ka dash interesin më të lartë për atë gocën, edhe Për Selinën. kaq. Për Selinën, po. Dhe ka dash ti thot miqësisht, Qa të tregojmë, e kemi, qa të jetojmë, e kemi. E do ke. Edhe pse të streson, kur rrin thellë dhe e mendon, realisht është punë shumë e bukur. Po, qa- Po jo punë qefi. Stresin sa të Jo punë duash. qefi, se e kanë kështu njerëzit këtë, Më oh, qefin, punë qefi. qefin ti tani e dallon që e ke bërë, që po bën muhabet Po, me mua e po, ftohtë, që e kam pasi e ke shijuar, lënë atje po. mbrapa, se ndërkohë që punojmë në vetëm stres kemi, çfarë thot? Po, se Bën kupton s'kam njeri. nervoz për veten time, domethënë. Edhe kështu kur i thotë qa je, Si jemi duke balerin, marrë të kemi një sikur projekt si je ose ashtu, mjaftueshëm. nuk e do Ah, po vetëm ti dhe qa fare. bën? Balerin pra. Ka dilema të frikshme si profesion. Edhe ta kuptoj shumë, janë shumë të ngjashme. Këtë gjë e bëra sot, jo nesër. Një të sene që Që nëse njerëzit duan të reagojnë, ta kenë dhe i dy favor. Edhe Sa le më jena në kon fund, dakord se me gjëra. Për mua, ngelem Po që keq. për mendimin tem nuk Është problemi, besoj. nuk është se Jo do problemi që s'ka po jep s'ka do se thoj që po du me thonë. Dije se varet çfarë bëni një bisedë me njëri tjetrin. Robi duhet ta kapi vetë fiton. Rastësisht isha edhe unë. Ka shfrytëzim. Shfrytëzimi është deri në farë pike, pastaj Kur e realisht, kur e ndëgjova bisedën. Qa e mund? se pas ka pas Mirë. skena me Selinën, edhe Selina Jetë po unë jam një ju po trajner. Kupton? Ju po të me marr, qysh Brikena servis, pëlqen të bëj, temë. pa neshë të lush vetë. Qështu kesh. Unë sa S'mu të ndën leshë do, se s'kam takat. E kupton? Ti je i riu, ti je muskulosi, ti je fajti, ti je sulmuesi, ti je lojtari. Të servis, trajneri servis ekipin gjithë javës. Në futboll, në ndeshje lozin lojtarët. Ai ta ka dhënë. Fek, se vërtet. Kom deri dikum se e kom një farë fjale që Po e kom një farë të, po je statusi, zonë. Status, promi me lu që Po që unë menoj që ajo ka mujtë edhe me lu ma mirë, se nuk është se s'ka pas kapacitet. Ka mujtë edhe me lu ma mirë lojën, po vetë ja ka nisë me kom që E ka bërë gabimin vetë. Se e zgjodhi njeriu e gabim. Në luftim. Për mendimin tim... E kishte vetëm dorë. Ha? Kishte vetëm dorë. Kristi është inteligjent. Mori me vete njeriu që mendon që është një dorë. E kupton? Çfarë po them? Personi tjetër që ishte në dorë me mor njeriu që të ishte i sigurt, e kupton? Mori person shumë të fortë. Pse s'më mori një Kristi? Nxjerr që në ditën e parë. Suksese, dorën, edhe faleminderit. Iku. Me ishme në lojë, më të fortin. Apo jo? Je më të fortin, ha? Fal. Do të, Po, atë që mendon që është Nëse veç një sekond, nëse një lojtar është fair, nxjerr jashtë ata dobtit se të fortin e mon në fund, apo kupton? gabim. Jo, s'është gabim. Të fortin do me majt në fund. Atëherë do Në të fund e thotë që mon unë jam i të fortin. fortë. Ha? Atëherë, ai Jo, mendon që jo, unë jam i fortë. jo, ai, po në përgjithësi, një Jo, jo, po person flasim konkretisht. me dobtit mu mirë, Jo, jo. të fortin e mon për në E fund. kuptoj. Por konkretisht unë marr një mesazh. Personalisht, se ai e kishte me mua. Nuk e ka pas me asnjë tjetër. Ka pas me mua. Pse s'më mori në dy luftim? Sepse ti në mendjen tënde mendon që këtë rrezikoj vetëm. Po që ti menon që do me të fortin mu mirë? Në fillim? Jo, jo, do të thotë që unë jam i forti. Jo, në përgjithësi, nuk jam të folë për situatën e Kristin, në përgjithësi, po menoj, ti menon që do të mu mirë me Po, të po, fortin në fillim? Nuk duhet ta thush. Se po e the ka perceptim. Po e the ka perceptim. E bën vetëm. Ore, unë i vodha i shprehje këtij. Kristit, ja vodha. E nxori me instinkt. Tha mu ti je mbreti pa kurorë. A ma ka thënë këtë gjë? Dhe unë ta marr këtë shprehjen që më nxore ti doli nga shpirti, edhe ta bëj këtë shprehjen, ta bëj kult, ta bëj që të këtë përsëritet në të gjithë, në çdo moment. Edhe në qoftë se s'jam, bëhet. Është imponim. Bëhet hit. Hiti i këngëve, se unë e kam biznes. E dikush bëhet hit. Kënga që imponohet. Kënga që imponohet, bëhet hit. Ta futin në kokë, domethënë, shumë këngë nuk janë janë të pavlera. Po bëjnë hit. Sa tha se jo. Një këngë bëhet hit dy, min, dy mënyra ka që bëhet hit. O të jetë që s'ke ça i bë, e kupton nuk është o vlla, nuk është ynë, i ka gjitha elementet, ose imponohet. Pam, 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 që të në kokë.